A e kuptove najherë ti sunduesin e madh të gjithësisë? Tebarekelledhi bijedihil mulku wa huwa ala kulli shej'in qadir. Kush është ai? Tha i begatshëm është ai që sundimi i gjithi është në dorën e tij dhe ai është i gjithëfuqishëm për çdo send. A lexove najherë, a kuptove najherë? Thuaj Zoti është një, të gjithë kanë nevojë për të, ai nuk ka nevojë për kënd, as nuk ka lindur kë, as nuk është i lindur, atij askush nuk i është i barabartë. Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Ai është i pari që s'ka fillim, i fundit që s'ka mbarim, është i gjithëdijshëm për çdo gjë. A lexove najherë në Kuranin famëlartë ajetin kursi, Allahu la ilahe illa hu, thotë Zoti është një dhe një i vetëm, i gjalli dhe i përjetshmi, nuk e kap as koti as gjumi, çfarë ka në qiej dhe në tokë është vetëm në dorën e tij, kush mund të ndërmjetësojë tek ai pos me lejen e tij. Atij i takon ta dijë të tashmen dhe të ardhmen nga dituria e tij, të tjerët dinë aq sa dinë, aq sa dëshiron ai, kursia e tij ka përfshirë qiejt edhe tokën. Nuk i vjen rëndë atij të kujdeset thotë për qiejt dhe për tokën, ai është i larti, ai është i madhërishmi, Huwallahu alladhi la ilahe illa hu, thuaj ai është Zoti një dhe një i vetëm, Er-Rahm, Alimul ghaibi wa shahade, huwa-r-Rahmanu Rahim, e din të fshehtën dhe e din të dukshmen, është mëshiruesi, është mëshirbërësi. Huwallahu alladhi la ilahe illa huwal melikul kuddus, Ai është sunduesi, Ai është i shenjti, Ai është i pajshmi, Ai është i gjithëfuqishmi, Ai është i gjithëpushtetshmi, Ai është i larti, Ai është i madhërishmi, Huwallahu alladhi la ilahe illa hu, Ai është Zoti një dhe një i vetëm, Krijuesi, Shpikësi, Formësuesi, Atij i takojnë emrat më të lartë. Kurani thotë, Kul id'u Allahe aw id'u r-Rahman, ejyen ma ted'u felehul esmaul husna, Thirreni Allah atë! I qofshim falë. Thirreni Allah po deshët. Thirreni i Gjithëmëshirshëm, Atij i takojnë emrat më të bukur. Ky ia vlen të adhurohet. Mos u mashtro, vlla dhe motër të begatoftë i madhi Zot, mos u mashtro. Futu në mirësinë e dashurisë hyjnore dhe lajmërojini njerëzit që Zoti i don. Shpjegojani atë. Dhe thujnë, duhet me i thonë njerëzisë, Mos e humbni kohën më, sepse në këtë botë mund të bëhesh i dashuri i Zotit të gjithësisë. Në këtë botë mund të bëhesh një fisnik. Në këtë botë mund të bëhesh një i mençur. Në këtë botë mund të bëhesh një njeri i dalluar. Në këtë botë mund të japësh kontribute të mëdha. Kjo botë nuk duhet humbur, se është një arë që mbjell për të fituar xhennetet e përjetshme. Duhet me i thonë njerëzisë që bota nuk mbaron me vdekjen. Ajo nuk është fundi, ajo është fillimi i një jete të pafundme. Duhet me i thonë që i madhi Zot na pret në ditën e gjykimit dhe do dalim përpara Atij dhe me veprat duhet me pas kujdes. Duhet, sa të kemi mundësi, ju begatoftë i madhi Zot në familjet e juaja kudo që të jeni, me i nxjerrë njerëzit nga kjo huti dhe me i nxjerrë njerëzit nga adhurimit e idhujve të vegjël në sunduesin e madh gjithësisë i qofshim falë.